Ylli nga Shkupi, që ndriçoi skenën e madhe të X-faktorit në Tiranë, Kanita Suma, në një intervist për Lajm TV, ka shtjeluar planet që i ka për të ardhmen. Ajo para kamerës ka të reguar sa do të sjellë ndonjë bashkëpunim me ndonjë këngëtar të estradës dhe do të vazhdoj të sjellë këngë në gjuhën anglize. A fol pak për eksperiencën tënde në X-faktor. Eksperienca ime ka qenë në X-faktor eksperienca më e bukur që kam jetu në një herë njëtë. Do me thënë kam qenë aqë vogël, po që kam pas do me thënë mundësin që të marë pjesë në atë spektakel aqë të madhë, mund të thëmë që X-faktor mi ka hapë dyër në për shumë në muzikë në gjitha anë, do me thënë, kam njëftuar shumë me që shumë artistri edhe kam mësu shumë, ka qenë një mësim shumë i mirë për mu, si vokalisht, do me thënë, unë mund të thëmë që jam e më përgaditur si një artiste edhe si për X-faktor, nga X-faktor. Kujtë të dedikohet kënga e fundit si Emili? Nuk e di, sepse teksti nuk e kam shruar të onë, po është një këngë me një tekst shumë të dhimbshëm, edhe një tekst besoj që shumë bukur, tekstin e ka bëjë Lindon Berisha, cilin ka bëjë një punë shumë të mire dhe publiku t'i ka pëlqyu shumë, për ato do më thënë që e ndjenjë këngën, e kanë gjetë veten, do më thënë njerëzit. Cilat janë prirjet e tua nga kjo edicion? Dhe më thënë, unë tash vetë se më isha në këngën magjike dhe më rëndësishmja që dheri tani është që njerëzit e kam pëlqy këngën, është pëlqy shumë, është duke ndërgju, më ndërgojnë shumë video, duke e këndu, kovera, dhe kjo është më rëndësishmja për mu faktikisht, po që ne gjithashtu do qkojmë edhe në gjysëm finale dhe shpresojmë që do qkojmë edhe në finale. A e ke gjetur balansin me studimeve dhe muzikës? Sigurisht që, dhe më thënë, jam mundu me gjitë balansin mes muzikës edhe studimeve. Pjesën më të madhe të kohës time e kaloj, ja dedikoj shkollës, pjesën më të madhe, po që mundohem që muzika nësë njerë më stalo anash, për njerë më bas shkolle, duhet shkojnë studiot, punoj këngëtreja, apo diçka tjetër. Sa e këtë vështirë të ruash originalitetin tënd me make-up? Po tash, nëse shikojmë, unë nuk jam tip që vendoj shumë make-up, jam tip shumë i thjesht, edhe si në stil, si në make-up, si në gjithë shka, më pëlqen thjeshtësia, kështu që unë nuk tentoj edhe asnjëherë nuk dua që të vendoj shumë make-up, sepse nuk dua ta hub atë naturalitetin tim, mundohem gjithmonë të jam sa më natural, sa më thjesht, dhe më thënë, gjëja më e madhe që kam vendu në ndonjëherë, nuk e teproj, dhe më thënë, me grimin asnjëherë. Nuk dua, nuk më pëlqen ngrimi i shumët. Me qëfar syri të shohin bashkëpunëtarët, me arsye se ti ke arritur shumë sa i përket moshës që ke? Me qëfar syri më shikojnë bashkëpunëtarët, tash unë kam shumë shoqe shok në shkollë, nuk është që më shikojnë, do më thonë, me syrin, si, sepse unë me të vërtet nuk jam ndo një mendje madha apo diçka, gjithandej unë ndojem të jem kjo që jam, në rrugë, në shkollë, gjithmonë, gjithkund, jam kjo, kështu që nuk besoj që ka ndo një mendim që unë jam ndo një mendje madhe, unë ndojem të jem e thjesht. E kishe më të lejt si fëmi të këndoje në X-faktor apo si vajzërit? Sigurisht për mu, nuk ka qenë e lejtë as pak të jam në X-faktor, do me thënë duke e di që i kam pas vetëm 10 vjetë atëherë, ka qenë e vështirë për mu të jetoj vetë në Tiranë, do me thënë mami vike mund të them vetëm fund javë kër isha në spektakl, kam jetu gjatë javës krejt vetë i kam bo, nuk ka qenë e lejtë gjithashtu të këndoj në X-faktor në këtë mosh në skena që të madhe, a që re, dhe më thënë, nuk ka qenë asë pak e lejtë, po që une kam kaluat me shumë kënaqësi dhe besoj që pasi që e kam bo me shumë kënaqësi edhe ka e të mirë. Sa herë të ndodhë që të kujtosh X-faktorin dhe a ndjen mal të performosh për sërin në atë skenë? Shumë, bile stash që kam shkuar në klan që isha, me njëherë më rikëthyën ato momentet kur kam qenë X-faktor me shushërin atje, bile se dhe i takova, më bë një surpriz ato të televizionit klan, misjollën dy konkurentët e X-faktor, cilët më kishtë marë mali shumë, edhe me të vërtej që më rikëthyën atë kohën e X-faktor, po edhe të kënga magjike kur dolan skenë, me njëherë më kujtua periudha kur kam qenë X-faktor, sepse ka qenë një periudhë shumë e mire dhe mungon gjithmonë skena e asaj.
Pas këtij projekti a mendon përsëri për të punuar ndonjë këngë anglisht? Sigurisht, tash ne vetëm më filluam të punojmë këngë anglisht, por që dënim që mos të humbasim publikun shqiptar, cilim diçka të bukur për publikun shqiptar, sepse fundja unë jam shqiptare dhe duhet të punoj shqip, po sigurisht që nuk e kemi lënë anash atë drejtim, ne po punojmë ende për këngë në gjuhën angleze, sepse jemi ende në bashkëpunim me produksionet e Warner edhe me Heaven Music Greece, kështu që po vazhdojmë po punojmë këngë të reja në anglisht. Këngët t'i shkruan vetë apo t'i shkruan dikush tjetër? Unë tash mendoj që besoj në fakt që me të filloj edhe t'i shkruaj edhe vetë këngët, sepse mendoj që mundem, do më thënë, po deri më tani nuk i kam shkruar vetë, kam pasur tek shkrues. A mund të presim ndonjë bashkëpunim me ndonjë këngëtar të estradës më të vjetër? E kam menduar këtë pjesë për një bashkëpunim, pikë pari mendoj që do të vi një bashkëpunim tjetër me një DJ ose këngëtar ndërkombëtar i huaj, atë pikë së pari e kemi në plan, po për këngëtar shqiptar, besoj që nuk e di, nuk kemi vendosur ende, po mund të vi edhe ajo. Sa ndan kohë për familje dhe sa për krajnë ato në këtë sferë? Kohën më të lirë kur mund të gjej, e ndaj më të shumë ti me familjen, mundohem që të ndaj kohën sa më shumë me ta, sepse me të vërtet kam një përkraje shumë të madhe dhe është shumë rëndësishme kur familja t'je përkrajen për diçka, kështu që unë mendoj që kam fatin që kam një familje shumë të mire dhe kam përkrajen maksimale të tyre. A me ndonë se i njënë Zara Larsa? Më kanë thënë shumë, biles nëse shikojmë në Instagram, gjithë i kemi komentet për gjanë si Zara Larsen, dhe mund them që ndoshta në gjaj pak, po nuk e di, më pas e publiku thojnë ashtu, ndoshta është edhe ashtu. Dua Lipa apo Rita Ora, cilën përgjendit më shumë? Një zgjedhje shumë e rëndë është kjo, sepse më pëlqejnë të dyat, i ndëgjoj të dyat. Dua Lipa është një këngëtare me një stil shumë interesant, gjithashtu edhe Rita Ora më pëlqen shumë, kështu që nuk e di, nuk do t'i kisha nda asnjënën, sepse më pëlqejnë shumë edhe na bëjnë shumë krenar gjithandej nëpër botë, kështu që jo, të dyat janë të mira. Kanita edhe një pyetje për fund, sa i përket jetës private, a ke të dashur ti? Jo, nuk kam të dashur ende, mbasem në një kohë kur të vi, domethënë koha, po për një herë jo. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve. Ishte kënaqësi të jem pjesë e kësaj interviste. Ne të urojmë suksese dhe çdo të mirë. Faleminderit shumë.